Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, telefonata e parë ka mbritur. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Ibrahim. Po. Uroj një ditë të mbarë. Një ditë të mbarë dhe ju gjithashtu. Respekte në maksimum i një gazetari një filtë, të kam ditë ku që në një 24. Desha të pyesja për situatën aktuale që jemi. Po, si e gjykoni në këndvështrimin tuaj? Fjala e njerëzve është votimet. Po, ka filluar fërshata, po. Po, dhe desha të tekstonja që si Sali Berisha, si Edi Rama, se për këta të dy më shumë më diskutohet, janë të konsumuar dhe njerëzit janë shumë skeptik dhe janë në dilemë se për këtë do votojnë. Këta të dy ne i kemi parë, kemi kaq vite, dhe është puna që të votojt një fillit i ri. Unë kam 20 vjetë martuar, jam akoma me një dhomë, me kushtet mizerabel, më kam projektuar që kur ishte dhe Niko Peleshi që na jetë 5 zaset, por derës do marrë shtëpi e qarë premtime të tjera, edhe me mesazhe zanore në telefonin fix, gjë që nuk e thot e kësaj dite i kam djemë të pamartuar. Se janë mos madhore, nuk kam kushte me një dhomë, buri ka 28 vjetë, 29 vjetë që ka tekur. Dhe jeni e pavendosur se për këtë duhet votoni? Po, pra, po, unë them, por në këto zgjedhje kemi dhe disa alternativa të tjera përveç dy partive të mëdha, a? Po pra, atë do tekstonja, që këto partit e vogla, të paktën unë flas për këtë Adriatik Klapaj, është i ri, shumë entuziast, dhe them se mund të bëj diçka. Se këta të tjerë premtojnë, thot Saliu do bëj këtë, do bëj pagën kaqe, rogën kaqe këto, po ku do t'i gjetë këto fonde? Qartë. Prandaj që është sidomos njëri kudo që ta marrë në rast të parë fare, duhet të rregullojë ushqimin zoti Bashkim, se nuk dim çaramë. Jetë një kontroll rutinë. Pra kam janë probleme që nuk mendoni se zgjidhen me qeverisjen e partive tradicionale. Po të ketë një kontroll pra ilate kuami ka bërë me lek, i menja pa leka me diabet, me artrit, sa që i marri me lek. E shumë defekte të tjera që nuk duhet i përmend se populli i di. Prandaj, them që njerëzit duhet të mendojnë shumë para se ta hedhin votën. Qartë, unë falenderoj për mesazhin që thoni që njerëzit duhet të mendojnë shumë para se të hedhin votën, sigurisht është moment tepër i rëndësishëm që nuk duhet shpërdoruar. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Në zotin Bashkim? Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni lutem. Mirëmëngjes, zotin Bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Në Elbasani o flas. Flisni pra. Në Elbasani o flas. Nga Elbasani, po çfarë do thoni? Çfarë problemi do të ndali me publikun? Unë për votimet doja të flisja. Po? Votimet, unë them që mendoj që ato që janë më të mirë duhet të fitojnë. Po sigurisht e gjithashtu të themi më të mirët të fitojnë, po hajde të përcaktojmë cilët janë më të mirët. Edhe njeriu ndër dy të këqija, zgjedh ato të keqen më të mirë. Qartë edhe mesazhet tuaja, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashir. Urdhroni, lutem, flisni. Më vjen që di se dalin këto kryetarët e partive, këto 13, se njani është në burg ai 4, edhe me heqin veten të gjithë, më të mirit, më të nërshmit, më të larë nga mëkatet nuk ka. Po më vjen që di vetëm për Lulzim Bashën që shpesh herë na nxjerrën televizion atje që thotë 7/7 313. Po s'ka faj se Lulzim Basha i shpëtoi 313 me procedura, jam smuj, jam kështu, jam ashtu kur kishte, po vetë nga kryetari vetë i Këshillit Lartë drejtësisë ai Bujar Leska që tha 230 milion euro vjedhje te rruga e Kombit. Edhe për vrasjet e Sinjanarit nuk i ka jem kam se ishte ministri i mëshëm do të pas të vendet shpjegohesh një pak. Edhe thot, unë jam më i nërshmi, jam më i miri. Ky tjetri del thot më provoni Sali Berisha 92-96 vrasje, vjedhje, krim. Derisa i vogël shqiptarët fare nga paret, nga firmat piramidale. Më vonë president
ngritja avionat për të bombarduar Vlorën në Sarandën, se po më vinë të më vrasin në Tiranë. Deri në 2013 e dim se çka ka bën kërtet ishte janare gjitha gjanat. Edhe tash i thotë më provoni për shkatrit, po populli thot inicial. Po më gënjeve një herë, është fajim. Po gënjeve për zyti e kemi të dy fajin, ama për sferi pastaj e kam mund përgjegjësinë më të madhe sepse po vazhdon të ngjihet shpesh herë. Kështu që nuk e ha populli mos vetë punë, po të shkoj të hajë pensionat e sash mirë. Unë ju falenderoj dhe ju vejtësinë dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, që siç e shikoni këtë mëngjes janë të gjitha në atmosferën e fushatës zgjedhore. Urdhroni. Urdhroni, mëngjes. Ju lutem Ju përshëndesim zëri Godva. Përshëndetje, urdhroni. Po thoni çik për këto zgjedhjet. Po. Ki për kryeministri jon, ki datun një pasaport evropiane. Dhe thot dhe mor triliona pare. Po, a di vire si ato të parat të AKB-s, të pare në të jesë në isha për ne, a di vire krejt. Se tu në pasaportet fort, që dhe more triliona lek. Po, s'ka trilionat ku di shqyojt e e, to du në tim ne. A di vire që ato të parat që i shqyja që Si do menaxhojnë i Shënburg, ku Shënburg ka i, që kjure ato Shënburg. Qartë. Po? Që daj vjetë ma mirë mos i more fare, se ato të jesë isha për nesë që ka shumë, triliona. Po, unë falenderoj dhe juve që sjellni ju mendimin tuaj, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion për ditën e sotme, për zërat e qytetarëve në emisionin tonë. Urdhroni. Është larguar qytetari që qëndron në linjë, po telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, mësi. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, flisni. Mirëmëngjes. Flisni, lutem, mos dëgjoni vetëm në televizor se do ngatrohemi. Po, unë që ditëm si ka njës që në prapë që të votojnë për Edi Raman. Ka 10 miliarda, nuk ka asë program, asë jo, vetëm qavaldis kullafet budëlliqe kotë në kotë, dhe të ketë një shqip ka shqiptarë që të menën të votojnë këtë njëri, këtë maskara, këtë kujtësi. Le epitetet, po fillojmë me epitetet. Po mirë, gjë, shumë bukur këtë drejtë. Që epitetet, fërnë në mënyrë qytetëror, pse? Po, këtë drejtë. Po si ka mundësi që s'ka bo asë gjë, vetëm ka vjellë, vetëm asë rrugë nuk ashtu, gjysë i ka gjonë gjysë për tokë i kështë. Qartë, pra juve nuk e bindë që të votoni për të? Jo, kur, për zoti, kur, njëriu me dy pare, nuk ka mundësi ta votoj këtë njëri. Qartë, mos ta tregoni votën, se është e fshetë. Jo, po më ju tregove kjo votën. Jo, treguat se për kë nuk votoni, nuk treguat votën, jeni në rregull. Do votoj pa më miri. Po. Faleminderit, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Urdhroni, lutem, flisni. Nadia Mir. Nadia Mir. Ose një bashkim. Si ke njeti? Faleminderit Zotit. Me çfarë mendje të reja kemi gdhirë sot? A që kanë në një mëna? Tani me kaq pismallik ta fillosh ditën. Arnaut, s'padim të heq me bo lapidar në për Shqipni, atyre që në kanë përshkatu, në kanë shkatru fen, në kanë shkatru atë dhen. Nuk e di se se marrë bashkim të bërshdojmë kështu na. Unë i lutëm Renisë dhe ju gazetarë më minimu i fije për me i hjekta, se janë plakë. Kanë pi drogë. Asë të në kam thonë, pa një testin e drogës. Se këta kështu nuk e bojnë Shqipnin, ja. A morre. Me shumë dëshpërime fillon ditën, ha? Me shumë dëshpërime fillon ditën. Si të shkon dita kër e fillon me kaj dëshpërim? Pasha zotën e harrej se papi punë ndorë. Papi punë ndorë. Shkoj me bakti, e kalej ditën, vinë mëmet, lovëm, ha buk, ullë me flej. Po, do të ditë të punën e fujave, të punën e fujetën e, të jetën e.
Unë ju falenderoj juve që sillni dhe ju në mënyrën tuaj dëshpërimin tuaj si pjesë të realiteteve plot kontraste të Shqipërisë. Urdhroni. Mëngjes i bashkim. Mirëmëngjes. Nuk duhet të krahasoj këto fushatën e zgjerrjeve, nuk duhet të krahasoj si qenë gjallë. Por më duket sikur këta kanë dalë si ata peshkatarë edhe kush të zëri më shumë peshë. Peshqit jemi ne. Grepat e posur dhe Karemin nuk e ha peshku. Ta kanë 34 vjetë, sidomos ai Sali Berisha, që ka 34 vjetë, që ishtë për turpin e këtij populli, që nuk ka as në Ballkan, as në Evropë, ndoshta edhe në botë, nuk ka politikan meqës nga vitet 90. Vetëm kjo të analizosh, shiko që a populli e neve. Nuk bëhet Shqipëria me servida dhe hipokritët. Hajdutët kanë ekzistuar. Ata i ndëshkon ligji, kurse servidat dhe hipokritët nuk i dënon ligji. Ai mbaj mend ta në 2013 që 35% deri te 40% të popullit nuk pagunin energji elektrike. A mbani mend se sa elektricista janë rrahur sepse nuk guxonin dot jo të shikojnë sahatin, po dhe në shtyllën të hitte i drejtosh gryve automatike. A mbaj mend ta që gjitha dyqanet ishin mbushura me 4 bloqe meshin Greqie, kur vinte djali në Greqi ti pagonte. Si kujton këta që nuk bën një terren sportiv. Më thuaj një terren që bëri Sali Berisha për 8 vjet. Po si nuk kujton këta që janë bërë mbi 6 stadiume. U bë një stadium, u luajt një finale e kampionatit evropian. Po në 2013 kanë kaluar kaq shumë vite. Kam përshtypjen që duhet ta hedhin vështrimin më afër ditëve tona apo jo? Nuk them se s'kan gabime, nuk them se janë të nderuar, nuk them atë. Po ka bërë ndryshim të jashtëzakonshëm. Shikojmë më qytetet, gjitha qytetet janë më pasë si Shqipëria. Po këta vodhën duke ndërtuar, kurse ata vodhën duke shkatruar, nuk bën një gjë, një terren sportiv. Vinin pesëriqit të mundësit, vinin me të sallat sikur ishin derra. Tani të lëmë 2 minutat e fundit dikujt tjetër. Faleminderit, vazhdojmë, shfrytëzojmë këto 2 minutat të fundit që kemi nëpërmjet zërave të tjerë të qytetarëve. Urdhroni. Mirëmëngjes bashkëmon. Mirëmëngjes. Po pse mos jesh revoltura bashkim, lere që a flet për mërzëtni, nemi për jashtë akoma mërzëtni. Më dëgjon? Po ju dëgjoj, po na shpjegoni më mirë situatën. Por jashtë në Durrës, por jashtë në Tiranë, por jashtë në Vorë, por jashtë në Krujë. Më fal, jeni jashtë sepse nuk jemi në tërmeti, Allah. Po, mirë pra ta në sqaro pak mirë situatën. Po, ja ta sqaroj jashtë. Po. Më dëgjon? Po. Pra, akoma nuk e riparuar dëmet e tërmetit. Nuk votoj as për baban tim, më të mirë, jo të votoj për këtare, as për të majhër, as për gjatës. Qartë. Jam përjashtëm. Pra, realiteti juaj ju bën që të gjykoni me qortim partitë politike dhe qeverisë. Po patjetër, kemi 6 vjetër, pa pagun që ranë 300.000 lekë ne. Qartë. Këtë 150.000 lekë vjetë. Qartë. Nga çfarë qyteti flisni? Tirana, valla Tirana. Nga Tirana. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju në mënyrën tuaj mendimin që keni. Kemi edhe 1 minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i vëlla. Urdhroni, lutem flisni. Do të flas, mirë jemi. Mirë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, flisni, publiku po ju dëgjon. Ku je fisnik? Bashkim, si të kam? Mirë. Çfarë do të themi për publikun? Publiku po na dëgjon, çfarë themi? Dëgjoj bashkim. Unë dua të recitoj një këngë, dua të recitoj 2 fjalë. 2 fjalë. 2 fjalë. Po. Ka kuptimin, dëgjoj mua. Shqipëri, çka me gurtha, vrite prite për flamurtha. Vrite prite për flamurtha. Ata iq neve burë. Neve
ata hiqën e vegur, kështu kemi qenë që kur. Dhe gjota një përse e listë për 2, retiramën për Sali Berishën. Po? E besojnë shumë flamurin të 2 ata? Qartë. Ata të 2 e besojnë shumë flamurin bashkim? Unë ju falenderoj që sillni në mënyrën tuaj me lirin që keni. Ishte telefonet e fundit për ditën e sotme, rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama, ndër të tjera sjell shkrimet Paqja fiskale, propozimi Rama, bizneseve u fshihen borxhet mbi 10 vjet. Jepen gjithashtu olësira se si do të bëhet kjo fshirje e borxheve. Për detyrimet e 10 viteve më parë, falet borxhi i plot, gjobat dhe kamatat. Për detyrimet e 5 deri 10 viteve më parë, paguhet detyrimi. Ulet gjoba dhe kamata deri në 50%. Për detyrimet e 1 deri 5 viteve më parë, paguhet detyrimi, falen gjobat dhe kamat vonesat. Tenderi ushqimit në Bashkinë e Përmetit, ortakria e zyrtarëve me bandat që ndajnë parat. Operacioni vetting në News 24 hedh dritë me një abuzim flagrant me fondet publike. Hetimet për tunelin e Llogaras, dokumentet që sekuestroi Byroja Kombëtare e Hetimit, kontrata e 200 me firmën e Ballukut, shkelja me tenderin. Një opinion nga Gëzim Tushi titullohet Fushat me ide politike, jo teatrokraci. Nga Gjorgji Kote, të pavërtetat mbi Shqipëria në Bashkimin Evropian 2030. Nga Kastriot Maca, për një shoqëri të drejtë. Nga 30 maj, Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës me sistem të ri për takimet e vizave. Të përndjekurit, lista me trashëgimtarët që kanë gati këstin e parë të dëmshpërblimit botojnë në brendësi të gazetës Panorama. Një dosje sjell shkrimet do të katandis aq sa të mos njihesh, si e torturoi Maria Tuçin hetuesi Hilmi Seiti. Dëshmia në hetuesi e 22 vjeçares janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, lidhje me kullën Alban Tower, vendimi abuziv i Samiramis Axholli bën kurban gjyqtaren administratives. Fushata e Partisë Socialiste për zgjedhjet e 11 majit. Kryeministri Rama, pasaporta europiane, garanci për njojën e të drejtës punës dhe pensioneve për shqiptarët jashtë. Niko Peleshi, Korça, qyteti qytetarisë, objektivi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjiknuri, investimet në Vlorë, treguesi i zhvillimit të mëtejshëm. Opozita shqiptare, Sali Berisha, një vend pa rini është vend pa të ardhme. Ina Zhupa, strategjikët i kanë vënë lapsin Bregdetit. Hetimet e Olaf në Shqipëri, mbi 330 milion euro të fondeve të Bashkimit Evropian janë keq përdorur. Ish ministra Krifca po hetohet për mashtrime me fondet, të cilën e ka paditur vetë Olaf, por ende mbetet enigma se kush e bllokon arrestimin e saj. Këshilli i Evropës dhe Banka Botërore, Komisioni Evropian, Këshilli i Evropës alarm për situatën në kampin e emigrantëve në Gjadër. Banka Botërore, migrimi i talenteve sfidë për Shqipërinë. Skulptori Sadik Spahia, rilindasit nuk ishin vetëm dietar, priftrin dhe hoxhallar, por kishin një dashuri të madhe për vendin, jo si politikanët tanë. Abuzimet për Guinness, Bashkia Sarand, mijëra euro për të mbushur plazhet me rër lumi. Janë shkrime që vinë në faqen e parë të gazetës Telegraf, në faqen e parë të kësaj gazete vjen titujt e suplementit Pena shqiptare, ku një numër i madh autorësh botojnë krijimet e tyre. Gazeta Fjala, vota e diasporës, ankohet Partia Socialiste, emigrantëve nuk u ka mbritur zarfi. Premtime elektorale, Rama shpall paqen fiskale për bizneset, fshihen borxhet mbi 10 vjet. Votimi në Burg, OSBE trajnon punojësit e administratës për 11 majin. Rajoni, pse Haxhiu është mollë sherri për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Një opinion me titullin ka dallim mes paqes së Trumpit dhe kapitulimit. Ka suplementi Trend veçoi titulli çfarë duhet të bëni në mëngjes në mënyrë që të keni një ditë fantastike. Janë shkrimet që vinë në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita çelët me një shkrim nga Skënder Mingjozi me titull Mall pas Zot. A janë partitë e reja risia e 11 majit? Çfarë janë realisht 4 lëvizjet politike që po marrin 10 deri 15% të preferencës në sondazhet më të fundit? Deklarata e analistit të njohur, intervistë pa dashje, një përgjim mund të ndryshojë deri dhe fatin e zgjedhjeve. Gazetari Lorenz Vangeli flet për një material misterios në qarkullim. Sipas tij, do të kishte një efekt shokues
nëse zërët që thonë një gjë të tillë janë të vërteta. Pse po shtyhen pafundësisht dy gjyqet që kanë të bëjnë me Berishën dhe Fatmir Medion? Gjyqtarët që duken u i ditë plot me avokatët e Berishës bëjnë si kur respektojnë truket proceduriale të avokatëve që sëmuren rregullisht sa herë ka seancë gjyqësore, duke thyer një rekord historik. Fushata, Elbasani ka kthyer syt nga spaku për një ndryshim në fatin e zgjedhjeve. Një reportazh në qytetin ku fushata ka një sens fshehtësie dhe ndrojtjeje nga qytetarët. Ndryshon sistemi për vizat amerikane. Në përsit gazetës botohet njoftimi ambasadës. 2 shqiptar marrin Nobelin për mjedisin. Hetimi, gjykata kundër krimit organizuar konfiskon apartamentin e ish kreu të gjykatës kushtetuese. Nga Joshka Fischer botohet shkrimi një ide çfarë duhet bëjë Europa, ndërkohë që Amerika po vetë shkatrohet. Janë në shkrimet që vinë në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Epoka e Re, Kryeziu. Lëvizja vendosje po përgatitet për zgjedhjet e afërta gjatë këtij viti apo edhe për ato të 2026-s. Veprimtari Salih Bislimi vendos posterin e Thachit në qytetin Delemont të Zvicrës. Një ditëlindje tjetër e presidentit Thaçi në Hag, po të presim të gjithë krah hapur. Sorensen vjen në Prishtinë. Theksohet rëndësia e fillimit të diskutimeve të zbatimit të marrëveshjes së Ohrit. Prouratura e re në Rogov të Hasit janë shkrime që vinë në faqen e parë të gazetës Epoka e Re. Gazeta Panorama Sport, Bardhi 250 milion për Dinamon me 2 trofe. Në Panorama Sport vinë dhe parashikimet për ndeshjet e sotme. Gjithashtu vinë dhe titujt Toska, trajneri Kofshës, në Peru për medalja Ari. Gjermani hënës, titulli që nesër, i lumtur për Keinin, janë disa prej titujve në faqen e parë të gazetës Panorama Sport. Dhe kemi sjellë kështu informacionet më të fundit nëpërmjet faqeve të parë të gazetave, disa portaleve online dhe zërave të qytetarëve në telefonin tonë të përbashkët. Këtu përfundojmë për sot emisionin tonë, për të takuar sërish bashkë ditën e hënë. Bashkë mirupafshim.